I nderuar ju vëlla, shumë i respektuar. Unë kam një brengë në shpirtin tem, du ta daj me juve. Një brengë e kam në shpirtin tem, du ta daj me juve. Çfarë është brenga jote o hoq? Çka është ki gjeluzie madhe në mes neve? Çka është kjo idhrie madhe në mes neve? Çka është kjo largim në mes neve? Çka është kjo ftofje në mes neve? Çka është kjo? S'po e lunë rolin namazi që në afron fizikisht. S'po e lunë Ramazani që në afron shpirtnisht. S'po e lunë rolin zeqati që në afron materialisht. S'po e lunë edhe haxhi që në afron neve me kakrit. Bani men, në 71 kur kam qenë haq, kur i pash haxhit të veshur me ihramat bardha, thash kjo është dekor. Janë veshur me ihramat bardha, kjo është dekor. Pse? Tregojnë se të jemi të barabartë. Por kur kthehen në jetën e përditshme në vatanin e tine, i veshin ato tesha që dallohet njëri prej tjetrit. Mas 5 vjetë kur kam shkuar në haq, jam katil e lartë në Qabe. Kur i shiqoj 35 gjenaze, të veshëm me teshën ihram, me një tabut, thash jo, as qefini, as ihrami nuk janë dekor, po jetë e jonë është dekor, që dallohemi njëni për i qetit vëllezër të dashur. Kur jemi ketë një në fenë islame, ketë një pa marë parasysh çka e kemi detiren. Pra, shifni vëllezër të dashur, neve çka na duhet? Për mi afru di gurës na duhet ciment. Për mi afruar di hekër na duhet shfajc aparat në gjuhën shqipe. Për mi afruar di drasa na duhet gozhda. Për mi afruar di shtofa na duhet gjelponë dhe t'i qepit. Për mi afruar di letër na duhet ngjitse. Për mi afruar di njerëz të idhruar. Vallë me ciment bëhet kjo? Me shfajc bëhet kjo? Me qep me bëhet? Jo. Ose një xhamat. Ajo bëhet, neve na duhet një mjeshtër që ndërton urë. Për të shkuar të njëni qetri se kemi haruar njëni qetrin. Për të vizituar njëni qetrin, do t'ishte shumë mirë.